Pas deklaratave të ish-kryetarit për sigurinë kombëtare në administratën e Donald Trump, John Bolton, se shkëmbimi i territoreve mes Kosovës dhe Serbisë ka qenë propozimi i vetë të dy vendeve, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić nuk kanë pranuar të prononcohen. Të kontaktuar nga zëri i Amerikës, zyra e presidentit Thaçi tha se nuk i komenton deklaratat e zotit Bolton, ndërkohë zyra e shtypit e presidentit Vučić nuk ka kthyer një përgjigje në lidhje me këtë interesim. Sipas Bolton, ideja e shkëmbimit të territoreve u prit me shqetësim nga disa vende europiane, por sipas tij, nëse vetë dy vendet binin dakord dhe vendet e tjera do ta pranonin këtë vendim.